Dega e Forumit Rinor të Lidhjes Demokratike të Kosovës në Prizrenë sot shënoi ditëlindjen e ish presidentit Ibrahim Rugova. Për jetën e ish presidentit Ibrahim Rugova fillimisht ka folur Festim Abdyli, i cili tha se si njeri vizionar kishte një ëndër të rënjosur thellë në qëllim për të krijuar Kosovën një shtet demokratik, sovran dhe të pavarur nga Serbia. Njeru i madhi që li dëshoj një fitore ku askusht mos humbiste për gjithë shqiptarat ku do që ndodheshin, Rugova ishte lideri i padiskutushëm shpirtërore moral për kushtimi cilit meriton për ulje dhe respekt, ka theksuar në mes tjerash Abdyli. Sot shënojmë një nga datat më të rëndësishme për lidhjen tonë, datën e lindjes së misionarit i cili akoma pa i mbush 6 javë, kësaj dhurate të madhe që Perëndia na dhuroi. Partizanët i arrestojnë baban Ukën, që atë kohë ishte 27 vjeçar, dhe gjyshin Rustën, 67 vjeçar, dhe i ekzekutojnë pa gjyqë, varët e tyre kur nuk janë gjetur. Me këto vrasje, pushteti komunist mbjell të merre frikë në popull, na dimër të acartë e me shumë borë. Familia misionarit del me 4 burra të vrarë e të zhdukur në luftë, me tërë pasurinë të tundshme të konfiskuar nga komunistët. Ishte 7 vjeç kur zakonisht fëmijët regjistroheshin në shkollën fillore. Ai pa vullnet shkon në shkollë, i vetëm dhe pa shoqëri. Pas 3 ditësh e praktis shkollën, nuk don të shkojë më. Me gjithë insistimin e nënës dhe të familjarëve, në kohën kur duhet nisej për në shkollë, fshihej diku, vetëm për të mos shkuar. Afër shkollës ndodhej një godin ku quhej Kulla e Popit, një burg komunist. Ndërkaq deputeti i Parlamentit Republikës Kosovës Anton Çuni në këtë event të datëlindjes së Ibrahim Rugovës tha se është një jetë e veçantë ku shoh të rinjet e reja që festojnë ditëlindjen e Ibrahim Rugovës. Presidenti Rugova me vizionin e tij ofroi Kosovën ndaj botës dhe mbetet figura më emblematike e shekullit 20. Ai ishte për secilën gjeneratë dhe punoi e veproi një jetë të tërë, ka theksuar deputeti Anton Çuni. Është një ndjenjë e veçantë kur shet të rinj e të reja si ju këto. Të rinj që vazhdojnë të kujtojnë e të festojnë ditëlindjen e Ibrahim Rugovës, njeriu që ishte dhe mbetet strategu dhe vizionari i cili personifikoi aspiratat shekullore të poplit të Kosovës për liri, pavarësi dhe demokraci. Prezidenti Rugova me vizionin e tij bëri që vendi ynë të ketë aleat në gjithë botën demokratike dhe e soli Kosovën më afër Evropës dhe Amerikës. Prandaj ai mbetet ndër figurat më të rëndësishme të shekullit 20. Shumë lider botror e kanë vlerësuar presidentin tonë si misionar të paqes. Edhe pas shkuarës së tij në Amshim, këtë mision që ai lë pas është detyrim për pasardhësit e ti, për të gjithë ne, por sidomos për juve të rinjve të Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe juve të rinjve që besoni në këto vlera, ju takon që me angazhimin tuaj politik të bëheni prijetar të shtëndërtimit të zhvillimit të Kosovës, në mënyrë që të arrim të shohim Kosovën aty ku prezidenti donte ta shikte dhe për çka e punoj e vëpëroj në jetën të tërë, një jetë të tërë. Ditëlindja e Ibrahim Rugovës është shënua me një koktel rasti dhe me evokime të antarve të këti subjekti politik nga bashkëvepimtaria me ish presidentin Ibrahim Rugova.